Për situatën në mesë Rusisë dhe Ukrajinës, por dhe zhvidime që pritët të pasojnë në këtë agresion rusë, do të bisedojmë në vijimë me analistin Emilio Qika Njorë si zhvidimeve ndërkomtare. Mirë se erdhe. Alemin dhe rritë përftesë. Uh, u duk pak e largët mundësia e një lufte uh, tjetër, por me sa duket uh, para lejmërime që bërë në shtetë dhe bashkuarit Amerikës dhe shumë vëndë antare të NATO-së kishin qënë të drejta, apo ja? Për fatë të keqë, ndodhja ju e cila nuk duhet të ndodhte ishte një, letë të themi, dështimi diplomacisë ndërkomtare, ishte edhe, mund të themi edhe vendosëmëria, por edhe bashkimi i përëndimit, nuk ishte i mjaftushëm për të shmangur këtë agresioni cili ka ndodhur në orët e para të mëngjesit. Presidenti Putin shpalli sulmin kundrejt Ukrajinës, a i nuk shpalli, nuk parakitit i të tilë, po thjesht një është një ndërhyrje ushtarake në shërbim ose në mbrojtje të populatës rusofone, e cila është vendosur kryesisht në lindje të Ukrajinës. Ky është edhe arsujetimi zyrtar me një fjalim të gjatë në të cilin a i kujtoj të gjithë vështirësit dhe gjithë problematikat, por edhe sfidat që, me të cilat është përbalur Rusia, para qiti atë që tashme shojmë dhe përbalet e gjithë bota. Sot kemi një pikë këthese në histori, kemi një pikë këthese në histori dhe një këthim, do thoshe brapa, në periuda të cilat nuk uh, duhet që Europa t'i shikoj dhe duhet t'i kishte haruar. Ishte uh, e donte një zidit diplomatike Rusia në këtë situatë apo uh, përrendimi nuk e mori seriosisht kërcenimin rusë? Mund të themi që të gjitha agjensit edhe shtetet e NATO-s, shtetet e bashkuarat e Amerikës e kishin paralajmëruar një veprim të tillë. Nga ana tjetër, ama duhet në marrëdhënie ndërkombëtare duhet analizuar edhe pse ndodh. Vetëm sepse Rusia donte që të siguronte ose donte që të shtrihej në aspektin territorial teritori kundrejt Ukrainës mos ndoshta u sfidua edhe siguria e Rusis nga ana tjetër. Kështu që ajo që duhej bë, ishte duhet i jepej teren sa më shumë diskutimeve dhe diplomacisë ndërkomtare. Duhet që të dyja palët të kishin të ishin tërhequr, por dhe të ishin ullur në tavolinë ishin shpalur disa takime, qoft takimi parë ishte ndërmjet dy ministrave të jashtëm, atë shteteve të bashkuara të Amerikës dhe ministrit të jashtëm uh, të Rusis, Lavrov. zotin Lavrov, të cilët sigurisht që u anulluan, më pas në qoftë se do ishte e sukseshme, do shkonin në një takim ose në një samit më të gjerë, që do shkonte drejt uh, takimit të dy presidentëve të dy vendeve, por fakti është që Jemi në këtë situatë, si që ndodhemi që nga mëngjesi i ditës e soqme. është Ku, i situatë fund lufte, apo si është një presion është i shtuar një, i rusis për të arritur qëlimin e vetë? Më të themi që është situatë lufte. Në momentin që pjesë e mire e Ukrajines është sulmuar nga të gjitha anët, kemi në raportimit e fundit, trupa ruse me ndojët se janë 30 me 20 km larkë kjevit, një avancim jazakonisht shumë i shpejti, cili nuk pritej kjo të ndofte dhe me këtë shpejci. Kemi pami në të cila qikojmë flotën u shtarake e të shteteve të, të federatës ruse, e cila ka blokuar pjesën kryesore të, të, të aksesit në detë dhe të, të Ukrajines. Kemi Nga anë tjetër, forcat e, e, me helikopter dhe forca, e, forca e, me avion të cilët kanë bombarduar e, edhe Kjevi, këshu që madje shikojmë që kemi skena ja zakonisht shumë të forta lufte dhe së mund të themi që si jemi në luft. Por nga anë tjetër, unë besoj dhe mendoj se jemi në një e, e gjithë kjo situatë do jetë një kartë e cila shkon si kartë negocimi për presidentin Putin, i cili Unë besoj dhe mendoj se e gjithë kysullëm nuk do s'djasi në kohë, do s'djasi ma dje disa ditë dhe së shte nevojshme më të s'djasi sepse Rusia ka arritur të mari ato, se do t'i mari shpejt ato pozicione të cilat të kërkon dhe do filloj të negocioj për një të ardhme të Ukrajnës dhe një të ardhme të Rusis. Por, i in intereson uh, Rusis që ta ketë në domenin e vetë Ukrajinën, ta ketë pjesë të saj, që farë fiton më pas? Mm -hmm. uh, nuk është e nevojshme... Përbal një përëndimi uh, i cili uh, ka vendosur dhe shprehet të pakten se do të vendos edhe saksionet e tjera të forta ekonomike dhe dje që Rusia nuk është në ditët e saj të mira ekonomikisht. Sigurisht. Saksionet, me, me sa po shojmë deri tani, saksionet që po vendos i gjithë përëndimi në një zë, ma dje, kur themi përëndimi, flasim edhe për uh, Japonin e largët, në të cilat uh, janë kryesi sankcione ekonomike. Plotësisht ekonomike dhe shumë pak në anën, e, në anën e, e diplomatike. Por, sot është ekonomia është ajo e cila lëviz uh, gjithë botën. Në këtë mënyrë, sot po të shikojmë, kemi një uh, rënje të bursave në të gjithë botën. Pra, është një efekt zinjëri cili ndikon jo vetëm në ekonomi ruse, po ndikon në, në të gjithë gjith tregjet globale. Pse? Sot kemi një rritjen e qmimit të, të fuqis në mbi 100 dolar. Nuk ishë ndodhur që prej 2014-ës. Kemi një rritje të qmimit të bursës e energjis, që detyrimisht do të ndikoj në rritjen e, e, e qmimit të energjis në, në, edhe në konsumatorim në të vogël, në nësërdej që është një familjarit i është evropian kemi një rritje të qmimeve ose të produkteve bazi që janë metali dhe uh, produkte të tjera ushimore. Kështu që të gjitha këto nuk janë vetëm ndikime kundrejt uh, Rusis, janë ndikime të cilat ndikojnë në të gjithë tregjet. Nga nga tjetër, kemi dhe uh, atë kërcenimin nga në një farë mënyre ndoshta të fshehur të presidentit Putin në fjalimin e ti, ku u shprese e gjithë vota në qofë se do, në do ketë një ndërhyrje përëndimore në këtë situatë, do shojmë që diçka që nuk është parë në në histori. Dy gjyra mund të fshie në këtë. Sulme të cilat do zotit të të shmangen që janë bërthamore dhe nga nga tjetër, kemi dhe luftë që është jo konvencionale. Si që janë sulmet kibernetike, Rusia ka treguar që mundet dhe ka shkaktuar dëme jë shumë të mëdha në për tregje dhe në administratat shetërore në sulmeve kibernetike. Po, kemi uh, në anën tjetër, pëshohim një Iran që ekonomikisht do të afrohet me shtetet e e Amerikës për të ofruar këtë aksesin në gazet dhe në burimet të tjera uh, natyrore, por kemi kinën që duket se po e shion këtë moment, sepse po përgaditet ndoshta për një ndërhyrje në Tajvan. Irani nga një ran është një forcë e vlerësushme rajonale. Rajonale në aspektin ushtarak. Në anë tjetër do thoshë do mund do paraqesja se Irani dhe disa shtete të tjera pas uh, këtij sulmi kanë dhënë mbështetje në kundrejt Rusisë. Është Irani, janë shtete si Nicaragua, është Siria, është Korea Veriut, uh, të cilat kanë arritur uh, me deklarata të tyre kanë mbështetur uh, këtë sulm dhe uh, rezikun territorial të uh, sigurisë uh, së Rusisë. Kina Nga nga tjetër, sot zëdhënësja e, e shtypit të Ministrisë i Ashme Kineze për rreth një orë është përpjekur dhe ka shmangur të gjitha përgjigjet për të dhe një përgjigje të drejt për drejt në lidhje me pozicionimin e Kines kundrejt uh, kësaj përplasje. Duhet të themi që Kina për vetës është një aleat aleate jazakoni shumë e ngusht me Rusin, por nga nga tjetër është edhe një aleate strategjike me Ukrajinën. Madje e Ukrajina disa vite më përpara i ka paraqitur në Kinës një, një le të themi, ofertë e cila ishte ekonomike ku Ukraina të përdore si le të themi ura e kalimit të investimeve kineze në Europë. Kështu që politika e jashtme kineze mbështetet është jashtëzakonisht shumë real politik dhe shikon kësoate, dhe ekonomia jote Kështu që ushtëria është uh, pa tjetër pjesë po, dhe pandar, po. Por, ekonomia është ajo e cila i uh, e kina kemi një, kemi një nivel një zakoni shumë uh, ekonomik në nëritja të kinës, e pandalshme në rritani. Kështu që kina e ka të gjithë interesin kundrejt Evropës, e ka të gjithë interesin edhe kundrejt qëtëve të bashkuarat Amerikës, me gjithë se kanë përplasje të vazhdushme edhe ekonomike, por, Ajo e cila, e cila i ka dhenë në, në bështetje rusisë së fundmi është edhe deklarata e tyre e cila e, lejon rjedhje në gazit rus kundrejt tregut kinesë. Dhe në këtë mënyr do vështirësoj për e përëndimit për të rrethuar ose për të cunguar ekonomikisht rusin. Një e, truez bisedimesh e dytë, pas e saj që ndodhi pas e, e, krimes? Unë ashtu es, moset, ashtu si edhe e, e ju thashmë më përpara, besoj se gjithë aktiviteti do thoshe asulmi u sharak i cili po ndodhë, do mbaroj ose do stopoj e, shumë shpejt. Dhe pas kësaj, palët janë të detyruar atë ulen në tryes. Në mos në një periudhë kohore tafërt, në një periudhë kohore afatmesme, është e domozdoshme. Kënë më falni, Rusia nuk mund të bajë teritorin uh, Ukrajinas vazhdimisht uh, në tutelën e armës. Këshu që kë është detyruar që të ullet, por tash më ka një armë në shumë të fort kundrejt për rëndimin. Këllim derit shumë që ishtë vene. Këllim derit.